shenjën e la në një prej ngjarjeve më të mëdha automobilistike në botë. Me 1996, fituesi garës 24 orëshën në Le Mans të Francës ishte Alexander Wurz. Të njëjtin sukses e përsëriti në vitin 2009 duke hyrë në histori të sporteve me adrenalin, derisa përvoj 10 vjeçare kishte edhe në Formula 1 me ekipet si Benetton, McLaren dhe Williams. Wurz, në bashkëpunim me familjen Krasniqi dhe ambasadën e Austrisë, do ta sillen në Kosovë qendrën e trajnimit dhe edukimit për sigurinë në rrugë. Nuk duhet të pranojmë vdekje në rrugë si natyrale, pasi nuk janë natyrale dhe mund të parandalohen. Kështu që ne të gjithë së bashku duhet të angazhohemi që të ndalojmë vdekjet e njerëzve në rrugë. Për Wurz, sportet automobilistike janë shembull të sigurisë në rrugë. Në botën e garave ne kemi standardet më të larta të sigurisë, me veturat më të sigurta, mjekët e kemi aty, të gjithë vozisin një drejtim, nuk pijmë alkohol dhe nuk përdorim substanca narkotike. Iniciatori këtij projekti, Nexhat Krasniqi, tregon përfitimet e sportistëve nga qendra. Kjo qendër ka dhe pista sportive për adrenalin, ku do të ofrojmë shërbime falës për këtë kategori. Shërbime që do të jenë gjatë vikendeve. Kjo qendër planifikohet të ndërtohet në 5 vjetet e ardhme, në fshatin studime të vushtrisë dhe është e para në rajon.